Zoran Zaev pranon ofertën e Christian Mickovskit, zgjedhjet do të bëhen më 15 korrik. Mickovski deklaroi se marrveshja u arrit pasi u pranuan dy kushtet e tyre. Sot 103 raste të reja të personave të prekur nga koronavirusi, 13 pacientë janë shëruar ndërsa 5 kanë ndruar jetë. Ministri Sukareski ka deklaruar se ende nuk ka qëndrim përfundimtar për hapjen e kufive, kjo çështje do të diskutohet në Komisionin për sëmundje infektive. Më 22 qershor, Kosova i hap të gjitha pikat kufitare toksore, Bashkimi Evropian hap plotësisht kufit mes vendeve anëtare. Mirë mbrëmje me lajme qendrore. Zgjedhjet e parakoshme parlamentare do të mbahen më 15 korrik. Për këtë sot janë marrë vesh dy partitë më të mëdha, LSDM dhe VMRO DPMN. Kryetari LSDM Zoran Zaev ka deklaruar se ndjejnë përgjegjësi për të krijuar institucione të reja dhe të cilat do të shpëtojnë vendin nga përgjegjësimi i krizës së shkaktuar nga COVID-19. Ndërkohë, kryetari i VMRO DPMN Kristian Mickovski ka thënë se marrveshja u arrit pasi u pranuan dy kushte të cilat i kërkonin. Që të mund zvuaj popullit dhe të mundsoj që Mickovski dhe VMRO në vepër ta tregojnë përgjegjësinë e tyre e rrumbullaksojnë 15 korrikun si datë për mbajtjen e zgjedhjeve. Kështu ka deklaruar kreu i LSDM-s Zoran Zaev. Me këtë, vendi përfundimisht shkon në zgjedhje më 15 korrik. Zaev tha më tej se 15 korriku është ditë e mërkurë dhe nëse ka konsensus, zgjedhjet pritet që të zgjasin deri në orën 21. Duhet ta shpëtojmë shtetin dhe popullin nga përketësimi krizës. Pa kuvend dhe qeveri teknike, këtë nuk do të mund ta bëjmë. Ne, unë dhe LSDM, po ndërmarim hapa për të lehtësuar jetën e gjithë qytetarve, që me njëherë të përfundoj kjo lojë, nervash nga e cila më tepër humbin qytetarët. Edhe këtë herë, LSDM tregon madhështinë e saj, kuptimin dhe përgjegjësinë, për të mos vuajtur populli dhe t'i mundsohet Mickovski dhe VMRO-s në vepër ta tregojnë përgjegjësinë e tyre. E rumbullaksojmë 15 korrikun si datë ku do të merret pjesë opozita. E informoj opinionin se sot përsëri kam biseduar me Mickovskin dhe ai më konfirmoi se është i gatshëm të merr pjesë në zgjedhje më 15 korrik. Lideri i VMRO DPMN Kristian Mickovski në rrjetin social Facebook ka konfirmuar se VMRO DPMN do të merr pjesë në zgjedhjet e 15 korrikut. Dy kushte të cilat i kërkuam u pranuan, së pari, protokollet për mbrojtje në shëndetit të qytetarve, e dyta, misioni OSB ODHR për mbrojtje të vullnetit të qytetarve. Maqedonia është në gjendje të rëndë, e sulmuar fuqishëm përpos krizës ekonomike dhe me krizë të fuqishme shëndetësore, që kjo të ndërpritet, dalja është në humbjen e LSDM-s dhe Zoran Zaevit në zgjedhje. Për ndryshe nga VMRO DPMN ka njoftuar se sonte në orën 19 do të mbajnë mbledhje Komiteti Qendror i Partisë ku pritet të diskutohet për situatën politike në vend. Për ndryshe nga opozita që në fillim insistonin që zgjedhjet të mbahen në mes të muajit korrik dhe me plotësim të dy kushteve, ndërkohë që nga partia në pushtet theksonin që zgjedhjet duhet të mbahen 22 ditë pas përfundimit të gjendjes së jashtëzakonshme, gjithësisht më 5 korrik. Zaev edhe më herët lëshoi pe duke theksuar se zgjedhjet mund të mbahen edhe më datë 8 të muajit korrik. OSB ODHR tani më ka shpallur konkurs për angazhimin e ekspertëve që do të mbikëqyrin zgjedhjet e parakoshme parlamentare, siç është theksuar nga organizata ndërkombëtare më 5 korrik. Konkursi vjen pasi paraprakisht Maqedonia e Veriut e ka bërë një ftesë të tillë. Lidhur me protokollin për votim, Komisioni për Sëmundjen Gjitse ka përgatitur atë që nga data 14 maj dhe aty parashihet që në raste të mbledhjeve dhe ngjarjeve duhet të mbahet distanca fizike, të mbahet maska mbrojtëse dhe të bëhet dezinfektimi i duarve, ndërsa në ditën e votimit në përbordet zgjedhore dhe mbikëqyrësit të mbajnë maska dhe dorë zambrojtëse, hapësirat të jenë me dritare të hapura ose të ajrosen, të ketë mjete për dezinfektim. Komisioni propozon që votuesit të qëndrojnë jashtë në distancë prej 2 metrash, ndërsa në vend votime të mos ketë më shumë votues se sa numri i kabinave të votimit. Gjendja e jashtëzakonshme e shpallur për shkak të koronavirusit në vend ka përfunduar të shtunën, kjo pasi presidenti Pendarovski nuk solli vendim të ri për gjendjet e jashtëzakonshme, me çka u hap rruga për mbajtjen e zgjedhjeve. Kujtojmë se këto zgjedhje duhej të mbaheshin më datë 12 prill, por u prolonguan për shkak të pandemisë së koronavirusit.
Presidenti i shtetit Stevo Pendarovski ka përshëndetur arritjen e marrëveshjes mes liderëve të partive politike që zgjedhet parakoshme parlamentare të mban më 15 korrik. Presidenti gjithashtu pret që zgjedhjet të jenë fair dhe demokratike, si Gjikahi e një vendi antar të NATO-s dhe vendi cili fillon bisedimet me Bashkimin Evropian. Arritja konsensusit për mbajtjen e zgjedhjeve parlamentare është edhe një tregues se në çdo shoqëri të pjekur demokratike është i nevojshëm dialogu politik, nga i cili miratohen vendimet përbashkëta në interes qytetarëve të vendit tonë, thonë nga kabineti i presidentit Pendarovski. Sot u mbajt takim mes përfaqësuesve të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve dhe atyre të qeverisë. Nga qeveria thonë se takimi ishte organizuar mbi bazat të letrës së kreut të KSHS-s Oliver Terkoski, por ai nuk mori pjesë duke lënë kështu që takimi të mbahet mes anëtarëve të tjerë të KSHS-s dhe nën kryetares Ditmire Shehu. Nga qeveria thonë se kjo e fundit ka informuar se sot, në pajtueshmëri me kompetencat e saj së bashku edhe me shumicën anëtarëve të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, do të iniciojë seancën në cilën do thirret në përfundimin e komisionit më 22 mars, ku thuhet se të gjitha veprimtarisë zgjedhore që janë marrë në pajtueshmëri me përcaktimet e kodit zgjedhor deri më 22 mars do të llogariten si të vlefshme dhe se të gjitha veprimtaritë tjera që dalin nga kodi zgjedhor do të parashihen në afatet e reciduara që KSHZ e solli më një herë pas heqjes së gjendjes jashtëzakonshme dhe sjelljes dekretit të ri të qeverisë për këtë proces zgjedhor. Ministri i Shëndetësisë ka njoftuar për 103 raste të reja të personave të prekur nga COVID-19, gjithashtu 13 pacientë janë shëruar, ndërsa 5 kanë ruar jetë. Edhe pse Shkupi kulmon me numër më të madh të infektuarve për krahasim me ditët e kaluara, sot shënon një rënje, 46 të konfirmuar pozitiv. Ndërkaq, tetova tashmë prej sa ditësh që është bërë, fatra e koronavirusit regjistron 17 raste të reja. 103 raste të reja, 5 të vdekur dhe 13 pacientë të shëruar. Këto janë shifrat e reja sa i përket koronavirusit në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë bën të ditur se për 24 orët e fundit nga 841 testet e realizuara, 103 raste janë konfirmuar pozitiv. Ata po ashtu njoftojnë se kanë dërruar jetë 5 pacientë, 3 nga Shkupi, 1 nga Tetova dhe 1 nga Kumanova. Në klinikën për sëmundje infektive ka ndruar jetë pacienti 80 vjeçar nga Kumanova i hospitalizuar më 5 qershor. Në klinikën për gastroenterohepatologji ka ndruar jetë një 74 vjeçar nga Shkupi. Në spitalin Tet Shtatori ka ndruar jetë 2 pacient nga Shkupi, paciente 73 vjeçare e pranuar më 11 qershor dhe paciente 45 vjeçare e hospitalizuar më 2 qershor. Në klinikën e spitalit të Tetovës ka ndëruar jetë një 65 vjeçar i hospitalizuar më 6 qershor. Edhe pse Shkupi kulmon me numër më të madh të infektuarve për krahasim me ditët e kaluara, sot shënon një rënje, 46 të konfirmuar pozitiv. Ndërkaq Tetova tashmë prej disa ditësh që është bërë vatër e koronavirusit regjistron 17 raste të reja. Në pas të qyteteve, rastet janë regjistruar 46 raste të reja në Shkup, Kumanov 6, Shtip 6, Prilep 2, Tetov 17, Strug 9, Veles 3, Manastir 1, Ohër 3, Kavadar 1, Gostivar 1, Strumic 1, Sveti Nikol 1, Res 1, 6. Nga testet e realizuara ditën e fundit, 123 janë bërë në kuadër të skriningut në Përqerdhe, në Shtip dhe Ohër, ku janë konfirmuar 4 raste pozitive, 2 në Shtip dhe 2 në Ohër. Deri tani në vend janë bërë 23.881 teste për COVID-19. Instituti për Shëndet Publik ka regjistruar 13 pacientë shëruar, në Shkup 10, Prilep 2 dhe Tetov 1. Numri i përgjithshëm i të diagnostifikuarve në vendin tonë që nga fillimi i epidemisë është 4157, numri i pacientëve të shëruar 1723, i të vdekurve 193, kurse për momentin numri i rasteve aktive është 2241. Ministri i Shëndetësisë gjithashtu e ka pranuar sot se vendi po ballafaqohet me val të fortë të koronavirusit, megjithatë ka thënë se është inkurajues fakti se një numër i madh i të sëmurëve janë asimptomatik dhe pacientë me fotografi të lehtë klinike të cilët po shërohen në shtëpi. Numri më i madh i jetrave të humbura në vendin tonë si pasojë e koronavirusit janë shkaktuar për shkak se pacientët kanë pasur edhe sëmundje të tjera shoqëruese, siç janë
si që janë sëmundjet kronike. Kështu thot Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe për numrin e madh të viktimave nga COVID-19 në vendin ton, i cili për momentin korrespondon 193. Po nashe dozimi e statistikata... Si pas të dhënave të historisë së sëmundjes, numri më i madhi përqindjes janë pacient që paraprakisht kanë pasur sëmundje të tjera kronike. Si pas statistikave të sotme, nga 193 personat e vdekur, numri më i madhi janë të moshës mbi 60 vjet, kurse 76% janë regjistruar shumë komorbiditete, para se gjithash mendoj për sëmundje kronike të sistemit kardiovaskular, mushkërive të bardha dhe sëmundje së sheqerit. Ai përimetie se ditëve të fundit kanë punuar që të jetë në dispozicion spitali improvizuar pranë klinikës infektive, duke pasur parasysh se është rritur numri të infektuarve dhe i pacientëve që kërkojnë trajtim spitalor. Me këtë rast ai njoftoi se po ashtu i kanë përforcuar dy klinikat kryesore me kuadër, të cilat trajtojnë numër më të madh të pacientëve. Në klinikën infektive tha se janë dërguar 5 mjek dhe 27 motra medicinale. Në spitalin të qëtatori, 6 mjek dhe 20 motra medicinale. Se i përket zgjedhjeve, ministri tha se janë në dispozicion Komisioni Qytetror Zgjedhor për çdo gjë, ndërka qëtoj se protokolli edhe për këtë proces është i njëjtë. Përfshin mbajtje të distancës, të maskës dhe përdorimi dezinfektuesve për duar. Besoj që të gjithë pjesë marësit në zgjedhje, në përgaditjen e proceseve të zgjedhjeve, në mbajtjen e zgjedhjeve do t'ju përmbajen masave. Protokolli është bërë në bazë të argumenteve mjekësore të epidemiologëve dhe kjo nuk është diçka që nuk ekziston si rekomandim dhe për cilin do proces dhe subjekt ose organizator. Mbajtja e distancës, maskës dhe përdorimi dezinfektuesit e duarve janë gjëra që çdo proces e bëjnë të sigurt. Ministri Filipçe tha se ka persona të cilët gjatë anketave epidemiologjike japin adresa të gabuara, numra të gabuar të telefonit. Ai gjithashtu deklaroi se kanë probleme me dorësimin e vendbanimeve për vetizolim. Sipas tij, një nga opsionet është që të bëhen publike emrat e personave të cilët duhet të jenë në izolim për shkak se refuzojnë të bashkëpunojnë. Ministri theksoi se edhe në vendet e rajonit ka rritje të numrave të rasteve të reja me COVID-19, madje njoftoi se ka biseduar në telefon me ministrat e Shqipërisë dhe të Serbisë, duke shkëmbyer përvoja rreth situatës me epidemin. Ministri i Transportit dhe Lidhjeve Goran Sugarevski ka njoftuar se qeveria akoma nuk ka qëndrim zyrtar rreth hapjes eventuale të kufive dhe aeroporteve. Pritet që këto ditë Komisioni për sëmundje infektive të vendosë këtë çështje në renditje dhe të diskutohet në seancën e shtabit krizës. Më pas, qeveria të sjellë vendimet e caktuara nëse ato duhet të sillen. Qeveria akoma nuk ka qëndrim zyrtar rreth hapjes eventuale të kufinjve dhe aeroporteve. Kështu ka deklaruar Ministri i Transportit dhe Lidhjeve Goran Sugarevski, i cili prej që këto ditë Komisioni për Sëmundje Ngjitse ta vendosë këtë çështje në renditje. Të flitet në seancën e shtabit të krizës dhe më pas, qeveria të sillë vendimet e caktuara nëse ato duhet të sillen. Si antar i shtabit të krizës mund të them se ndjekim situatën edhe në pajtueshmëri me rekomandimet që jep Komisioni për sëmundje infektuese, ne flasim dhe veprojmë si pas tyre dhe si shtab edhe si qeveri. Për momentin, akoma nuk kemi qëndrim zyrtar rreth hapjes së kufinjeve dhe aeroporteve. Pres që këtu dit, pasi Komisioni të vendosë atë çështje në rëndite, të flitet në seancën e shtabit të krizës, pas shka, qeveria do të sjellë vendimet e caktuara, nëse ato duhet të sillen. Gjatë ditës së sotme, kompania ajrore Wizz Air ka njoftuar se si rezultat i kufizimeve të vazhduara të udhëtimit për të gjitha fluturimet jashtë, nga dhe deri në Republikën e Maqedonisë së Veriut e ka vazhduar pezullimin e të gjitha fluturimeve në vend deri në datën 13 të muajit të ardhshëm. Udhëtarët me bileta të rezervuara të përfshirë nga këto fluturime të pezulluara që kanë bërë rezervime të drejtë për drejta në vizair.com ose në aplikacionin celular të kompanisë ajrore do të njoftohen për mes e-mailit. 120% e tërshumës do të transferohen automatikisht në llogarinë vizair të pasagjerit dhe ata do të jenë në gjendje të përdorin atë për 24 muaj të arshëm për të blerë të gjitha produktet dhe shërbimet të vizairit. Udhëtarët gjithashtu mund të zgjedhin mundësinë e kthimit të parave, e cila kërkon kohë të gjatë për të përfunduar dhe do të informohen për të gjitha hapët e nevojshëm për transferimin e parave përmes bankës ose kartës në një email të veçantë. Në përmjet komunikatës nga Wizz Air njoftojnë mëtej se pasagjerët do të jenë gjendje të zgjedhin kompensim 100%. Ata thonë se pasagjerët të cilët kanë rezervuar biletën përmes agjensive të udhëtimit, përfshirë edhe agjensitë e udhëtimit në internet, duhet të kontaktojnë kompaninë përmes të cilës kanë blerë biletat e tyre.
Ndërkohë, në mbledhjen e mbajtur të hënën, Qeveria e Kosovës ka plotësuar vendimin e qeverisë së kaluar të datës 31 maj 2020 që ka të bëjë me hapjen e kufive doksore. Ministri i Shëndetësisë së Kosovës, Armen Zemaj, ka thënë se me këtë ndryshim do të hapen edhe pikat e tjera kufitare doksore. Ky vendim hyn në fuqi më 22 të këtij muaji, duke pasur parasysh që përgatitjet janë më intensive. Edhe sot manuali do t'i shpërndarë të gjitha institucioneve. Manuali është i gatshëm dhe do të mbikëqyrohet rrepsisht t'i ofrojmë qytetarëve, sidomos atyre që i frekuentojnë këto pika lëvizje të lirë, ka thënë Zemaj. Më herët ishin hapur disa pika kufitare, disa për shkak të rrezikut nga përhapja e pandemisë ishin lënë për më vonë. Pikat kufitare Qaf Morin, Muçibab dhe Mutivod janë disa prej pikave që do të hapen prej 22 qershor. Shumica e vendeve antare të Bashkimit Evropian sot hapën kufit për udhëtime në për zonën Schengen, edhe Gjermania dhe Franca kanë hapur kufit e tyre, ndërkaq një numër më i vogël i vendeve, në mes të cilave Spanja dhe Portugalia pritet ta bëjnë këtë deri në fund të muajit. Vendet e BE-s kanë filluar ndërkohë me hapjen e kufive të brendshëm. Gjermania heq kufizimet e udhëtimit sot me shtetet e BE-s dhe ato të Schengenit, si Zvicra, Liechtenstein, Islanda e Norvegjia. E vendet e treta vazhdon kufizimi deri më 31 gusht, por do ketë ndryshime gjatë kësaj kohe, bazuar në zhvillimin e pandemisë. Franca po ashtu heqi kufizimet sot më 15 qershor për vendet e BE-s. Kjo bëhet në përputhje me rekomandimet e Komisionit Evropian, bëri të ditur Ministria Jashtme në Paris. Kufit hapen për vendet e BE-s, si dhe Andorra, Islanda, Liechtenstein, Monaco, San Marino, Zvicra e Vatikani. Përjashtime ka ende për Spanjën dhe Britaninë e Madhe, përfshirë detyrimin për karantinën dyavore. Për shtetet jashtë zonës Schengen, Franca do t'i hap kufit më një korrik. Hapja do të varet nga gjendja shëndetësore në vendet e treta. Që të premten pas gati 3 muajsh, Polonia i hapi kufit me të gjitha vendet fqinje. Fillimisht u hoqën kufizimet me Lituanin, të shtunën në mëngjes u hap kufiri me Gjermanin, Çekin e Slovakin. Për shtetet jo antare të BE-s, ky ndryshim fillimisht nuk vlen, sepse në vendet si Amerika Veriore e Amerika Latine, gjendja është ende shqetësuese. Edhe kontrollet me Ukrainën, Bielorusin mbeten ende në fuqi. Ndalimi i udhëtimit qëndron në fuqi për qytetarët nga Belgjika, Portugalia, Britania e Madhe e Suedia. Këto konsiderohen ende si rajone me rrezik për shkak të numrit të infektimeve. Norvegjia i hap kufit me të gjitha vendet fqinje të hënën. Me Suedin ka ende rregulla rajonale. Komisioni Evropian nuk ka rekomanduar shtetëve antare që nga një koriku, në varësi të zhvillimit të pandemisë, të heqë kufizimet e udhëtimit me shtetet ku situata epidemiologjike i përgjigjet mesatarës së BE-s dhe ku ka kapacitetet e mjaftueshme për të trajtuar virusin. Në fillim të listës së heqjes së kufizimeve, do të duhet të qëndrojnë shtetet e Ballkanit Perëndimor, Shqipëria, Kosova, Serbia, Maqedonia e Veriut, Mali i Zi e Bosnia. Në një shtëpi në fshatin Vaksins të Kumanovës, policia dje ka gjetur 51 migrant, mes të cilëve ka pasur edhe 6 adoleshentë. Nga MPB-ja informojnë se të dielën në fshatin Vaksins në punësit policore gjatë bastisjes në shtëpinë e personit të që 59 vjeç kanë gjetur 51 migrant, prej të cilëve 38 nga Pakistani dhe 13 nga Afganistani, mes të cilëve ka pasur edhe 6 adoleshentë. Policia ka njoftuar prokurorinë dhe punohet në zbardhjen e rastit. Komisioni Rregullator për Energjetik ka vendosur që të shtrejtojnë çmimet e derivatave të naftës sipas vendimit të ri. Benzina BS90 EPS do të shtrejtohet për 1.50 denar dhe tani e tutje 1 litër do të kushtoj 59.50 denar. Çmimi i benzinës 90 ET do shtrejtohet për 1 denar dhe tani do të kushtoj 61.50 denar, edhe dizeli do shtrejtohet gjithashtu për 1 denar dhe 1 litër euro dizel do të shitet për 51 denar. Baj ekstra lehtë pranë visri do të shtrejtohet për 1 denar dhe tani do të kushtoj 40 denar. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi pas takimit me kryeministin Abdullah Hoti ka thënë se do të jenë krah për krah me njëri tjetrin në procesin e dialogut Kosovë-Serbi. Thaçi ka thënë se nuk janë në garë me njëri tjetrin dhe se gara është me Serbinë. Thaçi ka thënë se kjo javë është e rëndësishme për vendin, por edhe për Ballkanin Perëndimor.
Jemi në një javë të rëndësishme për vendin dhe Ballkanin Perëndimor, kur pritet hapja proceseve konkrete edhe nga SBA-ja, nga ambasadori Grenelle, po ashtu edhe nga paralajmërimi i vizitës së zotrit Lajçakut në Kosovë. Do të përojmë ngushtë me njëri-tjetrin si president dhe kryeministër, por edhe me kuvendin dhe partitë politike, pozitë dhe opozitë, që të jemi sa më të përgatitur dhe të jemi më të qartë se çfarë duam të arrijmë dhe ne duam të arrijmë njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë, ka thënë Thaçi. Edhe kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti tha se janë të gatshëm për rifillim të dialogut me Serbinë. Ai para medjave tha se do të kërkoj një konsensus të gjerë politik. I pyetur se kush do të udhëheq dialogun me Serbinë, i pari qeverisë tha se kushtetuta përcaktojnë qartë se kush do të upri negociatave. Një tërmet tjetër me magnitud 5.6 ball goditi provincën lindore turke Bingöl, Agjencia e Menaxhimit të Emergjencave dhe Fatkeqësive AFAD në një deklaratë në faqen e saj të internetit njoftoi se tërmeti ka ndodhur në rrethin Karliova. Tërmeti është regjistruar në thellësi prej 7 kilometrash. Kujtojmë që një tërmet me magnitud 5.7 ball goditi diet të njëjtin rajon, duke lënë të paktën një person të vdekur dhe duke lënduar rreth 20 të tjerë. Organizata e Kombeve të Bashkuara tha se është tmerruar nga vrasja e 10 civilve në Nigerin vere lindore nga terroristët e Boko Haramit. Eduard Kallon, koordinatori humanitari OKB-s në Nigerin, në një njoftimi përshkroi sulmet ndaj civilve në qytetin Monguno dhe një fshat në rrethin Ngazaj, të dy në shtetin Borno si të tmerrshme. Ai tha se një vajzë 4-vjeçare ishte në mesin atyre që u vra në sulmin ndaj Monguno, ku OKB dhe punonjësit e tjerë humanitar janë me bazë, ndërsa të paktën 37 persona plagosen. Jam shumë i pikluar nga lajme se shumë civil përfshirë një fëmijë të pafajshëm humbën jetën në këto sulme të tmerrshme, tha Kallone. I tha se informacionet tregojnë se terroristët shënjestruan Mongunon përthuajse 2 orë të shtunën pasdite. Kemi përfunduar këtu me informacionet sportive për këtë edicion të lajmeve. Ju falenderoj për vëmendjen, natën mirë. Të mbyllim këtë edicion të nderuar shikues, sigurisht për të takuar edhe një herë në orën 21:55. Mirëmbrëmje.